Jo, po shëndet e shipe, mirë se ardha ta një video e re për gaming. Sët kena me lu një loj që quët, do me thonë, ja ku marru e emri veqët diqka me eksi. Me eksi shqitore, edhe për shambull na shesëm sene. Edhe këtu tani do të plët sene me bu, për rapetin kostumër që vinë me bleje, mujna dhe mirit qmime, të me thonë, dhëtë me kap, të ashti, vëshpak, të ala që të mashat e place, t'ilë okej okay, qëto qëto, okej. Okay. When you empty the box, throw it in the trash, qëto, okej. Okay. U, so sanët kokan. Okej, okay, dhe zë, tab dhe bëzhë nësë, qa, po. Dhe më dhënë tash të ju më tha që të me prejk. Qëka dhe të me botash? Okej, okay, kështo. Set the price. Ka dole vishpa. Okej. Okay. Qmimin bja bëj 1 euro. Se ose bja bëj... So cent bja bëj... Zdi sot. Pjaboj 1 euro. Okej. Ta boj open, hajde tash. Hajde një mysteri. Kapi du mullo, hajde. Hajde tash t'i këtu. Paguj. Okej, qysh dhe tash. Ka dole vishpa. Qenë të coli... 4 euro mi ajop. Okej. 1, 2, 3, 4. Okej. Mira. Bravo. Me kartela. Të toli 1 euro. 1 euro. Okej. Hajde, ama dhe të mu qëto... qashto me cash paguisi, male... 99 euro! Ka dole vishpa. Ka 99 euro, ej! Mi ka joba, normal e. Najte. Ka qingji 14... Okej, dhe të me jopë 14 euro. Një pra... 14. Ajde që është... 1 euro. Ajde 1 euro. Ajde atë tjetra... 1 euro dhe ty... Që është... Ajde bedhe atë një gjadja... 2 mulla... 28 euro. Use your laptop. Okay. And buy. Okay. Ciao, Mer. Mir, ta është ku më lën këto? Çto? S'kamo. Ta gjë që ta shëtë. Jo, Mer. Ta më të bë. Okay. Mirë. Hajde bas pja rriti shmimin të atë një cent që alo. Se ma lirë ma shumë i shteri. Të atë një cent, një japë, non euro, opa. Non më të cent. Okej. Okay. Adi që është? Okej, okay, njerëz, ta është ja pet, qëta? Mi amo, hajde, check out. Ta të një cënë, dhëtë... 100 euro mi ka jo, po, zëti ma.
Calor esto. Gabim. No, wait. Natasha, no afternoon. Other non wait. Chant, okay. Mermaid. Okay. Zerbik. Okay. 2 euro. 2. And non wait. Prit pak t'ja bëj leave checkout, ta këshir... Ah! Edhe që ke fundit ka kap. Okej, okay, dhe me thonë edhe që ta mja bo të dze... Ka dole që pak? 0.81. Kemi ire. Ta është i dhët me blej ma shumë kësi. S'po di që ka me blej. Qa kjo? A moj me ble kësi punëtor këtu nuk e di, ala, i shala mujna me ble. Okej. Okay. Përvesh pak. Këto blej, atin qka? At blej ha limon. Ashtu, dy limona, okej. Okay. 27 sekunda. Halo, halo. Ska na, për që ta është i kur bim për nartit. Dvu me helikopter, që to i bim. Okej. Okay. Hajde, mama, më shpejt. Bir më të poshtë, sa përsa së një mështeri së ka vjen. 3, 2, një rrujo atë i djallë zë për vjen. Ta ka, për që ta. Ta bëj place. Okej, okay, ta është i throwin shver. Ta kopi që tjetërin. Okej, okay. O e ti vajz bre. Po kam i shtrejtu limon ato ti. Kaka. O më saj di njero. Kështë që close dhe. Ja rriti qmimi 4 euro i ku bli 5 euro kom i shit limonat. Se veç 3.66 të kam ljen. Ja bëj rafsh 3 euro 2.99. Ok. Qy më shtat 76 cent. Okej. 76 cent. Okej. Hajde tash. Okej. Se ja bono ende i se bono. Tash ti pa qeli. Ajde mishteri, ajde. Sa ma shumë që dveni, as ma shumë ka pun. Ajde, ajde. Dyve një të të mjë opa. Hajdni, hajdni, hajdni ma shumë mështeri, hajdni, bravo të që është 2 kalore, 2.99. Hajdni tash. Po dhja me blej ma shumë produkte. Pa shumë, pa shiten. 3 euro këmi bo. Edhe pse për një cent, sen. 3 euro. Hajde. 2.99. Oke, okay, apre. Kaka. So, sen i të shit, okej, okay, mira. Mira e brapsh 3 euro. 3. Euro. Në okej. Hajde ti. Ami. Dhe me thonë, edhe kjo... Dhe me thonë... Ka dole i shuar. Kushtin...
mi ka bo 6 euro këto, bra. Totoli ati ma shkrujti taja qika, ma shkrujti 6 euro, kështë i ka bo bre 6 euro. Ma rikov. 1 euro më ta kështu, ja. Ok, ajde. Ajde që është 3. Ajde. I kërte 3. 50 cent të këtë ja. Bërë. A bre. Shta teura me t'i jopë, kaka. No, ain't no way, man. Okej. Okay. Mon askena produkte, kam bjulli ta. Shipe, që kjo fundi i kësoj videos, shpresë që ju ka pëlqy që kjo video, me këtë lojen, të regom ne ju më të regom një mu me një subscribe. You tell me with one with subscribers and likes. Më të regonja me bu part 2, a no. You tell me if I do with subscribers part 2 or not with this game. So bye bye njerëz, ju rujt zoti, ka të qeni, qka të bëni, shokt, familjen, krejt, miru po afshim, dhe të qemi me vdeta rrallës që vinë, miru